Da li on bio, da li treba da idu u Hag ili ne treba da idu u Hag? Në 2009-2010 ishte dëshmitari mbrojtori prokurorisë së Serbisë për krime lufte. Atëherë në dëshminë e Jovan Golubović asgjë s'kishte fshehur nga ngjarjet që ky thotë se i pa me sytë të tij në tre luftra që i ndezi Serbia në Kosovë, Bosnjë e Kroaci. 55 vjeçari polic në pension rrëfen për pjesëmarrjen e tij në sulmin e shtetit serb në 3 ditë marsit të vitit 1998 mbi familjen Jašari në Prekaz të Skënderajt. Ta akcia u donim prekazu... Ajo që ka më së shumti më ka mbetur në kujtes, është se aja aksion në prekaz të poshtëm në lagjën Jašaraj, jo që ka qenë bi përdorim i forcës, por ishte qmenduri i sërbe. Aty ishte gjoa një terrorist me emrin Adem Jašari, i cili posedon armatim të madhë dhe njësi ajon duaj të bastis të shtëpinë e ti, dhe të procedohet nëse zbulohen armë. Unë që di të qaja dhe atëherë, pse gjithë kjo aksion ku bëhet fjalë për një person? Por, ne e kuptuam qysh në fillim se gjërat nuk janë të thjeshta dhe aksioni u urdhrua nga kreu i shtetit direkt nga Slobodan Milošević nëpërmjet Jovicës Stanišićit, shefi shërbimit sekret të shtetit. Urdhri nga Beogradi për masakrën mbi Jašarët, Golubović thotë se ka zbatuar Goran Radosavljević Guri, shefi gjandarmerisë serbe që është antar i Partisë Përparimtare Serbe në krye me Aleksandar Vučić. Ti vi slobodno hoćete da radite, da se krećete, sve što treba da. Golubović kujton se policia vetë provokoi nisjen e sulmit me armë të kalibrave të ndryshëm. Megafonom ushtro u selo neposredno pored kuqe zasu. Një makinë policore me megafon nga i cili në gjuhën shqipe është thirrur Adem Jašari të dalë dhe të mos bëjë rezistencë. Sepse ka në ordur kinëse për bastisje. Në një moment dikush nisi krismat. Më vonë, e kuptuam se dikush nga ona jon shtiu për të provokuar situatën. Nuk kishte të shtëna nga shtëpite Adem Jašari. Në luftimet e Drenicës, Golubović thotë se mori pjesë personalisht dhe Milo Radule Meklegia, kreu i beretave të kuqe që ndodhet në Borg për vrasjen e kryeministrit serb Zoran Gjindjić. Adem Jašari je likvidiran, ali je likvidiran sledja. Adem Jašari është ekzekutuar me plumba pas shpine. A e ka përdorur një farë lloj strehe që e kishte në bodrumin e shtëpisë së tij dhe nga aty është vetë mbrojtur. A e ka qenë pjesë e ushtrisë së Jugosllavisë në Sloveni dhe posedon të njohuri për luftime. Opinioni sërb nuk e di, por disa me siguri kanë dijeni dhe unë me sytë e mi kam parë që Adem Jašari është prerë në fyt. Golubović foli për skenat Lemerice pas masakrës. Nesme niko të izadje zhiv i sela. Urdri ishte i qartë, qysh paranisis në prekaz. Na thënë, askush nuk guxon të dalë i gjallë nga fshati. I kemi mbledhur trupat e të vrarve aty, kishte gra fëmijë e pleq në një kamion për të cilin i kam treguar prokurorisë saktë se për çfarë mjeti bëhet fjalë, kush e voziti e çfarë tabela kishte. Ai mbeti pjesën e njësisë speciale policore deri në fund të luftës së Kosovës dhe pa shumë vrasje tortura ndaj civilve. I onda smo mi tu to sahranili, ali... Disa polic krenoheshin e tregonin se viktimave u kanë marrë stolit, vathët e marka Gjermane. I kemi lajmruar të eprore tonë këto veprime. Ata na thoshin ju këto nuk i bëni, kush bën kësi veprime do të përgjigjit para gjyqit. Por i lutem, a nuk e shihnin ata se persona nga njësia ime hidhnin granata mbi traktor të mbushur me civil. E para granati a huqte e dyta godiste njerëzit dhe ne e shihnim këtë me sytë tanë. Burri nga Vlastotinci po anse e dinë vendodhjen e një varreze masive në jug të Serbisë. Josh jedna takva hladnjača. Një kamion frigorifer i mbushur me mbi 40 trupa të të vrarë, kryesisht civil nga 2 deri në 72 vjeç, është sjellur për të djegur në jug të Serbisë në komunën e Surdulicës. Djegja nuk u bë dhe u dërgua në një vend tjetër që ku fomat të fundosen. Unë dhe disa njerëz saktë dim ku është ajo varrez masive. Kur e kam përmendur këtë në prokurori, më thanë mos falni për këtë rast. Me të do të merremi më vonë. Unë nuk mund të vdes pa e thënë këtë. Ai akuzon udhëheqësit e sotshëm në Serbi, presidentin Vučić e kryetaren e kuvendit Ivica Dačić, se heshtin pranë krimeve që janë bërë sepse sipas Golubović, ata janë pjesë e kostës që solli gjithë tragjedinë në Jugosllavi. Në rëfimin e dhënë për kanalin zyrtar të Partisë Republikane në Serbi, ai pohan se në Serbi mbretëron mohimi kolektiv e institucional për krimet në Kosovë e vende tjera. Ne ko zna o tim grobnicima, lično ja. Ekzistojnë gjithsesi varreza masive në Kosovë. Unë personalisht i di vendet dhe mund të shkoj atje të them groposni këtu. Mund t'ja huq lokacionit 60 deri në 70 cm. Jovan Golubović ka akuzuar zëvendës prokurorin shtetror në Beograd Dragoljub Stanković se bashkë me nipin e ti që mban pozitë të lartë policore diku në jug të Serbisë, se ka ndorë në ekzekutimin e vlezërve Bytyçi me njëherë pas lufte. Yli Mehmet dhe Agron Bytyçi me nështëtësi amerikane ishen arrestuar me 23 qershor 1999 për kalim ilegal të kufirit dhe gjykate për kuplje si dënoj me 15 ditë burgim. Ata pëndihmonin disa fqin të tyre ranë për të larguar nga Kosova.
Pas ditës së lirimit, vlezërve ju humbin gjurmet dhe në vitin 2001 gjenden të vrarre të varrosur në varrezën masive në Petrovë sellet të Serbisë.